E të dashur miq, do të mbesim tek libri, do të flasim për librin Historia Gojore, nga autori Bujar Dugolli, të cilin e kemi të ftuar edhe në studion e programit të Mëngjesit. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se gjeta. Fillimisht ju përgëzojmë për librin. Faleminderit. Është një libër universitar apo jo? Po. Pse zgjodhet historinë gojore? Flasim pak për rëndësinë e kësaj. Po kjo është historia gojore, është një disiplinë e historisë, është një diçka që faktikisht te ne nuk ka qenë shumë e përhapur, dhe më tha si disiplinë, dhe aplikimi saj në histori nuk ka qenë shumë i përhapur. Kjo historia gojore si disiplinë është faktikisht më e vjetër se vetë historia. Dhe më thënë, gjitha veprat e klasikëve që nga antika, Herodoti, Tukididi, vetë Homeri, dhe më thënë, gjitha librat klasike thuje se janë shkruajtur në bazë të tregimeve, qoftë të dëshmitarve drejt për drejt të ngjarjeve historike, qoftë të dëshmitarve okular, dhe mbi këtë bazë ka vazhduar gjatë historisë që edhe në periudhën mesjetare të gjej aplikim, edhe në periudhën e Renesancës, por në periudhën e shekullit 19, dhe më thënë, ka pasur më pak aplikim, sepse ka filluar të historia të nënshtrohet aspektit kritikës dhe burimeve tjera që janë fushën e historisë, janë burime të shkruara. Pa dyshim që shekulli 20 dhe pas lufta e dytë botërore dhe më vitet e 50 të shekullit kaluar, ka filluar edhe në Evropën perëndimore dhe në Shtetet e Bashkuara të gjejë mbështetje dhe përkrahje të madhe, sidomos rrëfimet e njerëzve, përjetimet e tyre për luftën dhe jo vetëm ai elementi apo spektri i dokumenteve që i ka sajuar apo i ka paraqitur sistemi, qeverit apo institucionet e ndryshme, dhe rrëfimet e njerëzve, posaçërisht rrëfimet e një numër të madh të njerëzve të përsekutuar në për kampët për qëndrimit, sidomos rrëfimet e hebrejve, mandej rrëfimet e popujve të cilat u okupuan nga Gjermania fashiste dhe përjetimet e tyre filluan të zënë vend në literaturën perëndimore. Faktikisht si historiantë dhe filozoftë europian, anglez, italian, amerikan, kanë bërë bum me shkrimet e tyre dhe për ta promovu këtë disiplinë shkencore, disiplinë e historisë, e cila do ta ndihmon të rikonstruimin e historisë në secilin vend. Natyrisht, dhe ka qenë qëllimi po dhe saj. Po, tash te ne në kuadër të shkencës historisë, u spjegojmë studentëve se krahas 3 grupime të burimeve që i përdor historia si shkencë, siç janë burimet materiale, burimet e shkruara, janë edhe burimet gojore, dhe më thanë burimet që rrefehen nga njerëzit dhe kujtimet e tyre dhe deklaratat e tyre për ngjarje të caktuara. Periudha e komunizmit të ne, dhe më thanë, i ka larguar, si të thamë, dhe nuk i ka përdorur shumë këto, duke mos i lanë mundësi njerëzve ta tregojnë të vërtetën dhe duke vendosur historinë vetëm të personat të cilët ata kanë mund t'i kontrollojnë, dhe çështja e burimeve gojore apo historisë gojore ka qenë e lënë anash. Tash pse në këtë kohë ne mendojmë duhet t'i krijohet një rëndësi, më thënë, nevoja që historia e shqiptarëve, posaçërisht pas luftës dytë botërore, edhe sidomos pas luftës fundit në Kosovë, ka nevojë që secili qytetar, secili njeri, secili person që e ka përjetuar luftën, e ka një rrëfim, e ka një tregim të vetin për ta treguar, dhe kjo është një diçka që ne duhet ta marrim me seriozitet. Dhe mbi këtë bazë, duke pa që kjo literaturë universitare për studentët mungon, unë kam menduar që ta bëj një tekst universitar që bazohet kryesisht në literaturën e huaj, se si procedon kjo disiplinë. Më thënë, teksti ka, si që sheni, ka
kapituj, të cilat kanë për qëllim... Që vazhdimisht po flasim për kapitujve. Kanë për qëllim dhe t'i njohin edhe vetë llojit e burime, në këtë rast edhe burimeve historike që janë burimet gojore, termi, kuptimi, rëndësia që e ka kjo landë, mandej zhvillimi i historisë dhe marrëdhëniet me disiplinat tjera, sepse secila disciplinë në rast se veprësi e vetëm nuk e ka atë rolin dhe suksesin e vetë, prandaj duhet ketë marrëdhënie bashkëpunimi edhe me degë, me disciplina tjera, të dhënat, çka janë ato të dhënat që lidhen me këtë lloj discipline, grumullimi dhe hulumtimi këtyre të dhënave, se para se gjithash për secilin projekt duhet kesh një ide, ta vendosh në letër dhe si do t'i grumbullosh ato materiale, dhe si do t'i përzgjedhësh njerëz të cilët kanë diçka për të rrëfyer. Metodologjinë e grumbullimit, aty futen edhe llojit e intervista hulumtuese që faktikisht në sektorin e media u këto përdoren shumë. Transkribimi apo përshkruarja, vendosja në tekst, në letër e asaj interviste, sepse ajo e ka vlerën kur vendoset, domethënë nga ajo që merret nga pala dhe vendoset në tekst, në letër. Mandej ka të bëjë edhe me çështjet e teknologjisë sodit, siç është interneti, media, të cilat ndihmojnë shumë në këtë drejtim. Interpretimi i këtyre burimeve dhe kësaj lloji historie, domethënë sepse për të ikë subjektivizmit, secili studiues duhet të jetë i kujdesshëm, sepse mund të ketë edhe dëshmitarë dhe informatorë të cilët nuk mund të mos jenë edhe të besueshëm, prandaj detyra e historianit është që ato burime, atë histori gojore që e merr nga njerëzit, domethënë ta verifikoj. Si ta verifikoj? Nëse një dokument i parafort flet për një diçka të tillë, atëherë ai vërtetohet se është, ose nëse krahas një deklaratet një individi merret edhe një ose edhe një tjetër, atëherë përputhen ato dhëna, atëherë historia është e vërtetë lidhur me atë ngjarje. Mandej grumbullimi, arkivimi i këtyre materialeve, qoftë në formë të incizimeve që bëhen përmes mjeteve sot më të sofistikuara, kamerave digjitale, mjeteve audiovizuale të tjera, mandej çështjet e vetë procesi shkruarjes historisë në bazë të këtyre burimeve, dhe vazhdon mandej me mësimin pse do ta mësojmë këtë lloj historisë në shkolla. Tek e kemi një kapitull 13 që i kushtohet historia gojore dhe lufta e fundit në Kosovë. Këtu dëshirojmë që përmes kësaj discipline ta sensibilizojmë opinionin që për luftën e fundit kemi shumë çka që do të hulumtojmë dhe t'i vendosim ato në letër, dhe në fund është një shtojc ku paraqiten projekti shkencor hulumtues se si do të bëhet një projekt, dhe për shemb tema është marrë viktima krimeve të luftës në Kosovë në 1998-99. Këtu është marrë një model se si është bërë edhe në Bosnë, dhe është përshtatur për nevojat e Kosovës. Mandej është një udhëzim tjetër për intervistë për historikun e jetës të familjes, domethënë sepse historia gojore nuk e trajton vetëm aspektin e luftës, por të gjitha aspektet shoqërore dhe të jetës njerëzve. Mandej është edhe një udhëzues për intervistë për kitazi me mikrotoponimet e vendbanimeve. Thjesht kjo lloj historie e bartë historinë nga ajo që është, si të thamë, e nivelit lartë, e bartë të popullit, e njerëz të cilët kanë diçka për të rrëfyer dhe mund të jenë të fshehur dikun dhe ne nuk i dim, ndërsa në rast se hulumtohet dhe gjinden ata janë një vlerë shumë e shtuar për ta rikonstruu historinë dhe për ta plotësu historinë edhe me fakte të tjera. Po, na tregoni pak cilat janë ndoshta nga gjithë këta kapituj, ato pikat kyçe që nuk janë përmendur në libra të tjerë dhe janë risi ndoshta në librin tuaj. Jo, faktikisht to nuk në literaturën tonë nuk ka, domethënë, dhëna lidhur të tilla se si duhet procedoj kjo disiplinë, dhe kjo është risi, edhe libri është vetë risi, domethënë, tek të huajt përdoret si oral history, domethënë, dhe çështja e
emërtimit në aspektin ndërkombëtar dhe në aspektin vendor, ne kemi përzgjedhur këtë emërtim si mas gjuhës sonë shqipe, dhe kjo kështu është, dhe tek dhënat, dhe më thë diçka që është më e rëndësishme, këto edhe të shtojca e fundit ku paraqiten projektet, se si duhet ta organizojmë. Kjo është një farë udhërrëfysi, një modeli se si ne duhet veprojmë, jo vetëm të ndëgjojnë aspektin, si të thëmë, teorik të kësaj, por edhe në aspektin praktik. Sigurisht që shërben shumë studentëve kjo pastaj. Pa dyshim, jo vetëm studentëve të historisë, po dhe studentëve të etnologjisë, antropologjisë, sociologjisë, po dhe gazetarisë, sepse media sot luan një rol jashtëzakonisht madh. Për shembull vetë në arkivin e juaj si medium ose mediumëve tjera ka ndoshta me qindra mira intervista me personalitetet të ndryshme dhe me ato mbesin e arkiva shfaqen një herë dhe ato nuk kujdeset dikush që ti merr dhe ti vendos në letër dhe ato të përdoren, ose kur ka dikush dëshirë që të hulumtoj diçka, e ka shumë të vështirë të futet ose në arkive e çështje tjera. Po kjo gjë nuk është e lehtë, sigurisht. Padyshim që nuk është e lehtë. Për shembull, shtetet tjera investojnë dhe japin fonde të caktuara se si të ndërtohen ekipat e tërë njerëzve dhe ta mbledhin këtë kujtesë të popullit dhe ta vendosin në histori. Domethënë, ne duhet të mendojmë në këtë drejtim. Ne thash që kemi, për shembull, lufta fundit ka zhvillimet jashtëzakonshme që kanë ndodhur dhe përjetimet të mërshme që ne duhet i vendosim ato në letër, dhe sepse e dim se gjitha ajo çka është paraqit nga pala kundërshtare ka qenë një propagandë që ata kanë përhapur edhe ndërkombëtarisht lidhur me arsyeën e luftës dhe konfliktit, dhe në aspektin ajo që është e shkruar nga pala tyre është negative për ne. Ajo që është e shkruar nga pala ndërkombëtare shpesh ndoshta ka qenë balancuese disa herë në favorin të tonë, ndërsa ajo që është shkruar nga ana jonë nuk është e mjaftueshme, domethënë sepse ne kemi ndoshta kujtime, rrëfime të disa njerëzve, disa personaliteteve, komandantëve të luftës ose figurave të ndryshme politike, por nuk i kemi ato kujtime dhe ato rrëfime të njerëzve të cilë janë ballafaquar drejt për drejt ndoshta me problemin, qoftë atyre të mbijetuarve, pavarësisht gjinisë, femra apo mashkuj, gra apo burra, dhe çështja është apo ata të dëpërtuarit me dhunë dhe si e kanë përjetuar ata dhe si ata kanë mbijetuar, dhe janë rrëfime interesante, domethënë edhe mbi këtë bazë të bëhet edhe muzeu nacional i Joni, ku vetëm me këto përjetime, vetëm me këto xhirime, me rrëfime të njerëzve pasqyrohet edhe një segment tjetër i historisë krahas asaj që mund të. Dërgoni pak edhe për procesin në universitete, në shkolla, sa i përket historisë gojore, edhe pse se ju e keni cekur këtë mësimi apo jo? I historisë gojore. Qëllimi është që ne ti nxisim studentët që të hulumtojnë rastet kur ata mund të jenë interesant dhe mbi këtë bazë ti ngarkojmë ata edhe me detyra që të gjejnë njerëz të dinë se si ti intervistojnë ata dhe si ti marrin këto burime. Dhe për çfarë qëllimi do të përdoren këto burime, se kuptohet se shpesh njerëz hezitojnë ti japin deklarata lidhur me ato përjetime duke u friguar se mund ti ndodhë diçka, dhe në këtë drejtim kur ka qëllim të aspektit studimor, universitar ose shkollor me qëllim që të evidencohen në histori, njerëz nuk hezitojnë t'i japin, por kur nuk dihet për çfarë qëllimi do t'i japin, ato mund të hezitojnë. Dhe për këtë arsye, ideja është që të njoftohen edhe studentët dhe në kuadër të detyrave të tyre të gjejnë njerëz që të aplikojnë këtë metodë duke marrë informacion nga tereni lidhur me këtë disiplinë të historisë. Zoti Dugolli, me qenë se jemi krejt ka fundi bisedës, sa është e gatshëm Universiteti Prishtinës, Hasan Prishtina, ndoshta që të ndihmoj në botimin e këtij libri, por edhe libra të tjerë? Po libri është i punuar nga unë, domethënë kam bërë disa vite të grumbullimit literaturës, të përkthimit literaturës, përshtatjes për rrethana tona, dhe gjitha këto i kam bërë në aspektet individuale, domethënë.
Kështu vështirëson punën. Po universiteti në vitin e kaluar e ka leju botimin e këtij libri, domethënë si literaturë universitare, në emër të Universitetit të Prishtinës, po faktikisht nuk ka financuar asgjë. Këtë e kam bërë për nevojat studentëve si literaturë universitare, por jo pse kam qenë i motivuar ose i përkrahur nga universiteti ose ndonjë institucion i cili financon literaturë të tillë. Thjesht kjo është një zhvillim që po ndodh edhe në universitet, po edhe në vetë në sektorin e arsimit që nuk është në rregull. Shpesh edhe media dhe opinioni ngarkohet aq shumë me se gjëja stafi akademik nuk po boton dhe koncentrohet botimi dhe shkrimet vetëm në disa artikuj shkencorë që ndoshta në shumicën e rasteve pak do t'ju hinin punë studentëve, ndërsa lihet anash botimi i librave dhe literaturës universitare. Studentët kanë nevojë të kenë libra, të cilat i udhëzojnë ata se si duhet veprojnë. Ne jetojmë në Kosovë dhe e dim që një shumicë e madhe e studentëve nuk njohin gjuhën të huaja dhe kanë vështirësi shumë të kenë qasje se të përdorin literaturën në gjuhën ndërkombëtare. Prandaj është e nevojshme që të ketë thojese për secilën lënd të ketë edhe literaturë shtesë në gjuhën shqipe dhe unë për atë e kam bën këtë sepse në këtë lëndë e cila është futur në kurrikulën e historisë në fakultet si lëndë e re, nuk ka ekzistuar asnjë tekst dhe për atë e kam bën. Ndërsa të lëndët tjera që ja për shembull ka literaturë dhe historia moderne shqiptare, ka punu Akademia Shkencave Arte e Shqipërisë në bashkëpunim me Kosovën dhe kem literaturën bazike, aty s'ka nevojë të krijohet edhe një libër tjetër sepse nuk është e nevojshme. Ndërsa te kjo fushë ka pasur nevojë sepse nuk ka pasur dhe ta zbërthejsh lëndën para studentëve dhe të mos dish t'i thuash se ku të orientohen literatura është një problem. Mirë Bujar, libri është në treg, ka dalë në treg, kemi menduar që të bëni promovimin? E kemi botuar, të them të drejtën, është një numër i kufizuar i kopje për faktin se ne shpesh kur prodhojmë numër më të madh të kopjeve, studentët shpesh angohen, thonë, po na detyrojnë profesor t'i blejmë libra, domethënë në farë mënyrë jemi para asaj se varësisht interesimi i tyre dhe të prodhohen kopje dhe jo të prodhohen kopje dhe të mbesin, sepse nuk e kemi atë luks të shpërndajmë diçka falë kur ne e bëjmë edhe me investimet tona. Prandaj, varësisht për interesimit, edhe do të prodhohet, sepse sot është mundësia që Dhe ku do të mund të gjejnë librin të interesuarit? Do të gjejnë edhe në fakultet, edhe në librarit aty afër universitetit që e dinë ku gjendet literatura studentit. Bujar, ne të falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit tonë të mëngjesit. Uroj që ky libër t'ju shërbej gjithë edhe profesorëve edhe studentëve, të gjithë atyre të interesuarve të rreth historisë gojore. Dhe suksese. Faleminderit. Të dashur miq, në vazhdim shkoa të shkputemi me pak muzikë, do dëgjojmë Elvana Gjata dhe Xhelos.